Bisedimet me programin bërthamor të Iranit kanë hyrë në javën vendimtare, e megjithatë nuk ka asnjë shenjë se do të mund të arrihet një marrëveshje përpara fatit fundor të së hënës. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry po vazhdon një raund të tensionuar bisedimesh që synon arritjen e një marrëveshje mbi programin bërthamor të Iranit para fatit kohor të rëndësishëm. Kryediplomati amerikan u takua me homologun iranian Mohammed Javad Zarif në Vjenë, por pa arritur ndonjë rezultat konkret. Janë shtuar shqetësimet se të dyja palët nuk do të jenë në gjendje të ngushtojnë diferencat e tyre në kohë. Ata mund të bien dakord për të shtyrë edhe një herë afatin për negociata. Të njëjtën, zoti Kerry tha se ekipi i tij negocues nuk ka në plan të diskutojë zgjatjen e bisedimeve, por do të preferonte të arrinte një marrëveshje të plotë. Irani dhe një grup i fuqive botërore ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania, Kina, Franca, Rusia dhe Gjermania, po përpiqen të arrijnë një marrëveshje që do të zvogëlonte programin bërthamor të Teheranit në këmbim të paksimit të sanksioneve.